Të premten rreth 830 maturant nga Pogradeci, por jo vetëm, edhe ata të gjithë Shqipërisë do të nënshtrohen provimit të partë maturës 2019. Sipas drejtoreshës së gjimnazit Gjergj Pekmezi, Angela Andoni, këtë vit ka një sër ndryshimesh, ku më kryesori lidhet me vlerësimin e pyetjeve me qarkim, të cilat këtë vit do të korrigjohen me skaner elektronik. Së në ndryshim nga vitet e kaluara, nga dy lëndë me zjedhje ose provime me zjedhje, si vjet është ndryshimi se është vetëm një provim me zjedhje, ashtu si që ka zjedhur maturanti. Do jenë 20 pyetje me alternativa, në ndryshim nga vitet e kaluara, dhe të gjitha këto pyetjet me alternative, nga mësueset kujdestar, çdo udhëzim është informuar shumë mirë maturantit, duke u bazuar tek ndryshimet që janë bërë këtë vit. Duhet të jenë me alternativa të qarkuara, por është një flet përgjigje që është në udhëzimin përkatës, ku do të korrigjohen me digjitale ose me skanim. Mbasi maturanti të ketë qarkuar të gjitha alternativat, cilat janë të sakta sipas pyetjeve përkatëse, në fund fare të testit, pasi e ka mbaruar fare, duhet me patjetër që tabela përkatëse që është këtu të qarkoj pyetjet që janë të sakta, sepse maturanti do korrigjohet ose fleta e provimit do korrigjohet me skanim dhe aty duhet të mos dalë jashtë rrethit dhe për gjithçka ai është informuar. Andoni thotë se të gjithë maturantët janë të informuar deri në detaje, ndërsa rregullat e provimit mbeten të njëjtat dhe të pandryshueshme, që nga çfarë duhet të keni me vete apo çfarë nuk duhet të keni me vete ditën e provimit. Çdo maturant është njohur me detyrat dhe të drejtat e tij. Si do paraqitet ditën e provimit? Paraqitet një orë gjysmë para se të fillojë provimi. Provimi fillon në orën 10:00, vazhdon 2 orë gjysmë dhe duhet në katjetër të marrë dhe mjetin e identifikimit, pasaportën ose kartën e identitetit. Edhe stylolapsin ose lapsin që duhet ta ketë me vete, pa patur me vete, në kupton celularin që është kushtuar një vëmendje shumë e madhe, duhet me patjetër që të mos penalizohet ditën e provimit. Ndryshe nga maturat e tjera, këtë vit janë 4 provime të detyrueshme dhe ka vetëm një provim me zgjedhje.